Urdhro, Korça, se si me duke fol për Kurtin. A kthehemi te pyetja cili është problemi që partitë politike në Kosovë, me që jemi duke bisedu për fushatën, cili është problemi që nuk po munden me arrit me sfidu? Ta thash, ta thash zoti Korça. Shiko, prej se jom qitu në qëtë studio, program ma të mirë ekonomik se par prom, prom, Bedri Hamza. Bedri Hamzës unë s'kum dëgju. As kum dëgju. E kom thonë mbrëm këto. Fal, fal tash, më fal tash. Po, në të dëgjoft qytetari i Republikës, 51%-shin po flas, që e votojnë zotin Kurti, edhe Vetëvendosjen. Në të dëgjoft qatë program, atëherë unë jom borxhli juvi. A tregoj pse? Edhe një fjali, i dashtun Korça, po, dëgjom. A din pse? Fryma populiste Domthon, edhe nuk funksionon me tru, po me zemër. S'është e vërtetë. S'ka të bëjë vetëm me frymën. Edhe tash, zoti Korça, i pëlqen Albini me parulla për verim, qojnë dy raste, a di be çka u fatkeqe për neve. Shtet jemi, a jemi shtet? Po, është e vërtetë. Leposaviq, në stacionin e trenit, në rrugën. E, a keni një të më me kryqit më abet a jo? Në rrugën e mirë, a u dhesh Sadiku a Krenari? Krenar. Po ty vish po këse në matoshi. Krenar, krenar. Burimi po thotë se po kry, se po kry. A u dhesh ti a Krenar që unë emision? Ky po këse me ne, shkoj emision. Krenar. Hajde kry në më A keni problem apo? A ke diçka?